nuk punojnë, janë demel tash. Fillo ka uni parë, më thotë se jam punëtor se këta. Pse s'punon ti? Po ti ori në mësuk e gjë. Po që pash ti pra? Ma punën në mëse punët qëni. Ja. Njëna të mejlë këtë se, nuk punën të qëkë, jenë zëmë bëlloj që ka vajë. Po nuk reflekton që të ndryshosh ti? Po, unë nuk nëshëmë, unë kështë të vdesë, e më gjashët vjeqë. Të dritë. Po, ja, koma i rritë, se të lëshë. Kultura është kja ti matre. Shqiptari me maru 200 universitete, nga trotuar, trotuar, thiroka, se më të thotë, o, nuk të thotë urdha. Kultura ka vtek me vite këtu.